Atë këtohet puthja parë kërë ke bo? A, më kujtohet, më kujtohet. Mirë? Dhe me vetë me lajmë zikën. Se me lajmë në ke putha, kemi një shpesh herë të përmenë në përmision edhe pjeshku në ardhë. Tu ka po hitë pjeshku i ardhë i vitarit. Gruja më ka thonë mujnë veç me e prejk, me e lmu, po me në zonë e kanë zonë tjetër kush. A ti preson dëshirat, a i që e prejk po, sigurisht? Ja. A i që e lmu. A i që e lmu ndullë. A o shtë i mala i vogën. Se... A është për këtyre Sardinja, vegjel që janë, apo është kësi krapë? Kur jëmë konjeri e kanë përvu ma shumë, ta është i...